në St. Gallen të Zvicrës, qytetin me një histori që rënjët thell i ka në lashtësi, qytetin e universiteteve ku frekuentojnë një numër i madh i studentëve, së fundmi u promovuan dy libra të gazetarit Recep Rifati, me çast janë ekspozuar dhe dhjetra fotografi me motive kombëtare. Rrugtime që i bën një gazetar hapin horizonte për të shtruar më shumë përsjatje. Këtë më së miri ne e ka demonstruar Recep Rifati, i cili për më shumë se 5 dekada ka ushtruar profesionin e gazetarit në gazetën Rilindja, duke vepruar një kohë të gjatë dhe në Shkup. Rrugtimet në zonat më të thella të trojeve shqiptare i ka sjell përmes fotografive. Janë këto fotografi që ndjelin emocione të shumta. Një herësh na kujtojnë dhe rënjët për ku gëllon tradita ynë kombëtare. Kryesisht kam vizitu qita kullat shqiptare, muzet etnografike, historike, arkeologike. Dhe zakonisht ku do që kam shku, për mu ka qenë e veçanta që mi regjistru me foto, odat shqiptare, veshit hershme shqiptare, edhe sofrat, sepse kanë një rol tjetër sofrat të shqiptarë në raport me popu tjerë, po edhe magjat shqiptare që kanë qenë gjithmonë të hapuna edhe magjat edhe sofrat të shtruara për miq, për mes të mirë është shprej gjithmonë edhe bujaria dhe mikritja. Natyrisht edhe varfëmija ekonomike, por me gjithat aje që ka qenë në mëshu një është ofronikë. Duke udhëtuar në zonat e thella të malësisë së Shqipërisë, Kosovë, Maqedoni, madje edhe në Çëmbëri dhe kudo në trojet shqiptare, Recep Rifati sjell historie nga e kaluara që duket se djepi i kohës i ka vendosur në gjumë. Gjatë promovimit të librave, në panel, Shënasia Liu me rastin e ekspozitës së fotografive, na zbulon se autori frymëzimin e parë mbi artin e fotografisë e ka marrë këtu në Zvicër, duke qenë i përkushtuar dhe duke vizituar një herësh me kujdes gati se çdo muze historik dhe etnografik të qyteteve të rëndësishme të shtetit hevleik, prej ku përshtypja e parë ka qenë se këtu në Zvicër ruhet dhe çmohet gjithçka nga e kaluara, madje edhe ata gjëra që ndonse për ne shqiptarët duken të pakuptimta dhe me pak vlerë. Njeriu i cili shtekton ka gjetë kënaqësinë më të madhe dhe i ka shërbyer si terapi do në gjallëzime të tij. Ka mbajtur në jetë duke u ndjer veten gjithmonë i ri, gjithashtu thot, këtë profesion do isha i përfunduar me kohë. Nëse nuk do të ekzistonte ky profesion, nëse nuk do t'isha në kushtet tila, unë sigurisht se nuk do të arrija të jetoja deri në këtë moshë kaq vitale. Në St. Gallen të Zvicrës, në kuadër të xhamis Parajsa, u promovua dhe libri Shtektimet e një gazetari, botim ky që vjen pas një itinerari të gjatë e cjeakjesh dhe ndalesash, pikërish në ato vende ku fotografia nuk dokument, aty ku mbresa e treguar bëhet lehtë e perceptueshme dhe e besueshme. Profesoresha Migina Arllati do të shprehet se Recep Rifati, duke pasur mbi supe 7 dekada të plota, e di mirë rëndësinë e çdo pjesës të gjeopolitikës shqiptare, ndaj asesi të mjaftohet vetëm në Shqipërinë dhe Kosovën. Me po të njëjtën dashuri, pse jo edhe më të madhe, ai do të trajtoj edhe manastirin, qytetin alfabetit në Maqedoni, Kalabrin, Sicilin, Çamërin, vende nga të cilat do të sjell imazhe të gjalla të originalitetit shqiptar. Për të, kombi nuk mbaron në vijën e fundit kufitare. Për të, kombi frymon edhe atje ku jeton qoftë edhe një shqiptar. Recep Rifati në fokus ka vendosur sofrën që për kulturën shqiptare nuk është vetëm tryezë buke, por një vend ku kuvendohet çdo gjë që ka të bëjë me institucionin më të shenjtë, atë që quhet familje. Recep Rifati jo më pak rëndësi ka dhënë dhe veshje shqiptare që është ruajtur me xhelozi të veçantë me shekuj, veçanërisht në zonat e thella të Shqipërisë deri në Kalabri. Po zonat e thella zakonisht më është dashtë me bëllë thime e gjata, të mundemshme, por nga njëherë dhe këmë dështu në të rëfime, sidomos në fshatin Frashër, të vlezër Frashër, sepse rruga është në gjendje të mirushme, njësoj është në gjendje edhe me rrugët
për të shku të shtëpia Pjetër Budit, të Guri Bardh, edhe në lokalitetet tjera, dhe thët, këtu këm dashtë me përfshi, sidomos të kullat në Tropoj, ku marë kullat në Tropoj, brendien e tyre edhe jashtë. Imami i xhamisë St. Gallenit, Magjister Fehmi Dragusha, ku është bërë promovimi i librave, thotë se veprat e Recep Rifatit paraqesin një strumbullar për gjeneratat e reja, që të kultivojnë dashurinë për kulturën dhe traditën kombëtare. Në xhamin gjenetik këtu në St. Gallen organizohen do thotë aktivitete të shumta të kësaj natyre, për shkak se shqiptarët jetojnë këtu pothuajse që 5 dekada. Mi për duke parë do të qëtën e tyre angazhimet e shumë ta, do thëtë janë larguar asë shumë nga aktivitetet kontare, si që është do të promovimi dhe librit të Muset Planës, ose edhe promovimi dy librave të gazetarë të minjohër Recep Rifatit, cili ka punua me shumë të 30 vite në Rilini. Pra nda është një humbje e madhe që kjo gazetarë do thëtë intervistohet në moshë kërë nuk e një vetë vetën. Shkak se është në ishtyrë në moshë, ka 77 vjeç, dhe kemi pas dëshirë që ai të jetë protagonist i cili ka bërë shtetime në shumë vende ku jetojnë shqiptarët gjithandej botës. Dhe ne si xhami ose si shoqat, i cili është themeluar që 7 vite, kemi pas dëshirë që të shënojmë dy data. Këto e para, për shkak se është bler xhamia, ka kalu do thotë në pronën e shqiptarëve këtu, dhe e dyta është do thotë 11 vjetori i pavarësisë së Kosovës do thotë. Edhe kemi pas dëshirë që për hir të pavarësisë së Republikës së Kosovës do të shënojmë, do thotë, ose të promovojmë dy libra të gazetarit Recep Rifatit dhe të japim një jehon më të madhe, për shkak se aty ka dhe fotografi që ndoshta për një fotografi është dashur të thoj gazetarit Recep Rifatit me shumë se 7 orë. Ai kam pas dëshirë që të bëhet në xhami, sepse këtu në Zvicër për çdo sallë duhet paguash të holla, ndërsa ne po dojmë që ta promovojmë edhe kombin edhe fejn. Magjister Fehmi Dragusha thot se faltoria parajsa këtu në St. Gallen nuk paraqet vetëm një ngrehin ku shprehet dashuria për krijuesin, por dhe një ngrehin ku kultivohet dashuria për kombin. Imami i xhamisë parajsa, Fehmi Dragusha, thot se xhamia krijon urat lidhëse të integrimit të shqiptarve në shoqërinë zvicrane, duke hapur dyert për të gjithë. Në qytetin St. Gallen do të jetoj tashmë 70 vite. Kjo xhamit është themeluar me një korrekt e vitit 2012 dhe fal kontributit edhe të bashkëmbazët tanë, do thotë ne kemi arritë që sot ta kemi këtë qendër, por nuk kemi mjaftuar vetëm me aktivitetet e anës fetare, jemi munduar që të kemi kontakte me Universitetin e St. Gallenit, e cilët për çdo vit dërgojnë edhe studentët e tyre që të njihen nga afër me Islamin, për shkak se këtu do thotë kemi shumë se 15 studiuës të cilët kanë studiuar në shkollën e lartë pedagogjike, janë 3 do thotë ligjërues universitar në qytetin e St. Gallenit. Pastaj kemi do thotë mjek të cilët gjithashtu punojnë edhe ushtojnë detyrat e tyre ose punët e tyre brenda këtij qyteti të bukur të St. Gallenit, ndërsa nëse flasim për shqiptar do të jetojnë thamë më shumë se 50 vjet. Unë si imam ose si ligjërues fetar, aktivitetin tim mundohem që përveç kontakteve që kemi me qendrat shqiptare, jam mundu që të shtri kontaktet edhe me kishat protestante katolike, gjithashtu edhe me universitetet, që është ato të thot, edhe shkollat të ciklitur të të lartë, po edhe shkollat lartë pedagogike, me të çfarë qëllim, për shkak se në këto universitetet studiojnë, fëmijë tanë, studiojnë të thot djemë tanë, dhe ata duhet të njihen, sepse në bankat e shkollës të thot 14% të fëmijëve përbëjnë shqiptare, që e me kuptu që do të është një numër i madhë i shqiptarëve të cilët studiojnë ose jetojnë dhe veprojnë këtu në Zvicër. Recep Rifati me punën e tij të palotshme, si gazetar dhe dokumentues, pa dyshim se është njëri nga njohësit më të mirë të jetës shoqërore, kulturore e sportive të komunitetit shqiptar këtu në Zvicër. Madje, në të gjitha aspektet, do të shprehet kështu në doktor profesor Basil Scheder. Shqiptarët në Zvicër, 1001 pamje, titullohet kështu për mbledhja mbreslënëse dhe e vlefshme botuar në 400 faqe me tekste dhe fotografi. Në këtë drejtim, Salah Jonuzi, teksa sublimon biografinë e gazetarit Recep Rifati, thotë se ai është themelues dhe kryetari i parë i ansamblit të këngëve dhe vallave Kastriotët, një herosh dhe i fondit të bursave Solidariteti për studentët me gjendje të rëndë materiale.
Pas migrimit në Zvicër, merret po ashtu intensivisht me shkrimin, qoftë si gazetar ose si redaktor në të përditshme në botë asot, fakti ditor në revistat ekskluzive Visioni, Tung Schweiz, Alpë Suisse Schweiz, Dialog Plus, po edhe në portalet elektronike të Zvicrës. Edhe këtë promovim, këtu në Zvicër, Recep Rifati ua dedikoi po studentëve dhe dijes që ngjizet në universitetet më prestigjioze të Evropës, po nga studentët shqiptarë.